14 elektrovinçire të shoqërisë EMSL Benjam Port Operator SHPK vijojnë grevën e nisur që nga data 26 tetor e vitit që lan pas. Bëhet fjalë për një kompani të koncesionit të kontejnerëve në terminalin lindor të portit të Durrësit. Ndërkohë që çdo ditë po përballen me presione nga ana e firmës gjermane, e cila ka filluar të ndërmarrë masa ekstreme deri në largim nga puna për këta punonjës. Sipas kryetarit të Konfederatës për qarkun Durrës, Zia Halysa, arsyeja lidhet me antarësimin e tyre në degën e sindikatës. I kanë mbyllur dhe derën fare, edhe kartat e makinave që qarkullojnë mrenën porta i nuk funksionojnë më. Domethënë i kanë bë skandal si gjopa i bë këtyre punëtorëve, sigurisht janë sklever, jo punëtor. Arsyeja është se janë futur në sindikat. Punojësit janë të vendosur në kërkesat e tyre të cilat lidhen ngushtësisht me zbatimin e marrëveshjes dypalëshe, si dhe përmirësimin e kushteve të punës. Kërkesat janë paketa e transferimit të punës nga shteti ke Gjermani. Me gjitha rrogat, pagat e punëtorëve, që ka pas ngritje pagës e gjithë, dhe më thonë këte e kanë më hu fare Gjermani, paketën. Kanë bojë marrëveshje në 2017. Për ngritjen e pagës kanë pas 7 pika, po 3 nga këto u realizuan bashkë me pagën e 13. Tash marrveshja, gjysmë e marrveshjes funksionon, pagën e 13 ja kanë hedhë si vjet ato. Domethënë këtë marrveshjen e kanë qef nuk e japin punëtorëve në dorë. Për secilin prej tyre janë dhënë 3 vrejtje me paralajmërim, një herësh që për sekretarin e sindikatës është ndërmarrë masa e largimit nga puna. Nga data 20 deri në 26 u paralajmëruar nga 3 herë për pushim nga puna, edhe u shkarkuar sekretari i sindikatës. Edhe sot të kësaj dite, data sot është 5, akoma nuk në ka ardhur përgjigje për takim. Elektrovinçierët tregojnë se nuk lejohen të hyjnë në ambientet e punës përkatësisht në terminalin lindor hyrja numër 5. Aktualisht në vend të tyre janë marrë punëtorë të tjerë. Ata pohojnë që kanë dërguar disa shkresa të njëpasnjëshme, por indiferenca dhe heshtja plot janë e vetmja përgjigje nga ana e firmës gjermane që operon në këtë sektor. Ndërkohë, nga ana e Konfederatës së Sindikatave është adresuar problematika tek institucionet vendimarrëse, por nuk është ndërmarrë asnjë hap për stabilizimin e situatës. Kam lajmëruar zyrën e punës për ndërmjetësim, kam lajmëruar inspektoratin e punës se kanë filluar të marrin vinxhiera për të thyrë grevën. Morën nga firma tjetër, këtu mbipet rasti për të denoncuar edhe firmën e Turgut, ai punëtor të vet i ka për vete, nuk më skalojnë punëtorët anë, dhe inspektorati i punës e ka thirrje, në qoftë dënohet gjë me punëtorët atje, ai do marrë përgjegjësi inspektorati i punës. Ka detyrimin të shkojë ta kontrollojë, ta kapi firmën atje. Ne e kemi lajmëruar për shku, edhe nuk ka shku deri tash. Punojësit janë të qartë në kërkesat e tyre dhe deklarojnë se do të vazhdojnë të protestojnë derisa të realizohen të gjitha pikat që ata kanë parashtruar.